Ndonë se jemi në mes të muajt prill dhe sezoni vaditjes ka e ndëko, ka njësur prej disa ditësh puna për të bërë gati veprën më të madhe vaditëse në matë, kanalin e Klosit. Kë vepër vaditëse prej 18 km shmbulon qindra hektar tokë bujqësore, nga Klosi dhe në fshatin Zenisht të bashkisë matit. E për t'i paraprirë problemeve të mbartura ndër vit, nga ana e drejtorisë ujitjes dhe kullimi Durrës, sektori matit mbështetur nga bashkit Mate Klos, vion puna për pastrimin e të gjithë kanalit. Po ashtu puna vion edhe për riparimin e dëmtimeve që ka pësuar kjo vepër vaditëse gjatë periudhës nga vera e vitit të kaluar. Specialisti pra drejtorisë ujitjes dhe kullimi Durrës, sektori i matit Basir Salaj, thase përgjithsisht gjendje kanalit vaditës të Klosit është e mirë, ndërsa do të bëhen ndërhyrje në disa pika ku ka patur shembje të mëdha. Sa i përket sifoneve, Salaj u shpreh se problemet këtë vit janë më të vogla dhe se uji i vaditës do të shkojë pranë fermerëve që me 15 maj. Nga 28 km i bjen rreth 20 km e pastruar. Gjithashtu, janë shemjet të disa po preken dhe popullohen ta, si që pa dhe vetë, janë disa shemjet më kryesore shumë të mëdhaje, duke filluar nga shemja për balë të dollë, ke prej kukatini që quhet ai që bjen kës, me 350 m3 kub, të cilat do t'i kryej firma me ekskavator, edhe këta shemjet që janë këtu tek kasa, zona më e vështirë dhe më ashtu është nga Klosi deri tek shkami i Butit. Dy shemje janë heqë me krah, e treta popullohen te, ndërsa të tjera do të kryejnë me ekskavator. Sifonat, gjenja përgjithsisht e sifonat është e mirë. Megjithatë, len për të përmendur gjenja e sifonave të këputur, si sifoni numër 3, është spostu rreth 14 cm në disa drejtime të aksit horizontal të vertikal, si dhe e problematikë është e urelusës përsëri, sepse lartësia që do saluohet ura e sifonit është tepër e lartë. Edhe megjithatë, ne mendojmë që gjithçka do realizohet. Kemi lampa përmendur edhe shemjen tek dikejt në shoshej, e cila është rreth 50 metra, krejtësisht e realizueshme. Ndërsa popullohet natyrisht deri në piketën e fundit kanalit. Dhe fillu nga fundi, sipas njësive administrative bashkiake, është ndërtuar edhe puna për pastrimin, për abilitimin, për vendin punë të paktën me 15 maj kanalit Klosit. Të dy bashkitë aktualisht po na ndihmojnë për të na hapur rrugët për të na kryer mundësitë që ne të punojmë pa u penguar për të vënë në eficiencë dhe në punë këtë vepër madhore që mund ta quajmë rrethin e matit. Riparimi në kohë i dëmeve në kanalin vaditës së Klosit është një investim i pritur për fermerët e luginës së matit, që të vetmen mundësi vaditje për të mbjellat e tyre kanë ujin që vjen nga ky kanal.